fikshme të dëgjoshme. Është shkruar 120 vjet më parë, por komedia që sjell teatri Aleksandër Mojsiu vjen më aktuale se kur. Të jesh apo të mos jesh i ndershëm, është komedia që vjen e bazuar në veprën e irlandezit Oscar Wilde, shkruar 120 vjet më parë, rëndësia të qenit Ernest. Ja, u kërkoj këtë fenomen si së lartë. Nuk besoj se jam shumë i interesuar për jetën tënde private. Regjizori Adriata Dervishi është kujdesur që shfaqe të përcjell mesazhin e zvetonimit që rrezikon vazhdimisht në shoqëri, e cila mbështetet dhe mbështet hipokrizinë në një kohë që vlerat shpesh menjanohen dhe injorohen. Komedia ka në qendër temën e identiteteve të ndryruara të dy protagonistëve që kanë krijuar nga një emërtëri të rrem për të shpëtuar ligjeve morale të shoqërisë. Në këtë shfaqje është pikërisht pritshmëria e publikut, e cila ka qenë, po themi, jashtë çdo imagjinate. Humori dhe batutat kam ndjerë që janë përcjell në çdo skenë dhe reagimet ka qenë madje për shumicën e aktorëve dhe të befasishme. Jam vërtet shumë e kënaqur që Dursi e ka mirëpritur këtë komedi, do të vazhdoj këtë fundjavë edhe fundjavën në vazhdim, duke pasur parasysh që kërkesat po vazhdojnë. Grupi aktorëve të rinj që interpretojnë rolet kryesore janë Ervin Doko dhe Adelina Muça, si dhe Marko Bitraku e Andja Gjunga. Kostumet janë punuar nga Kedi Sediu dhe Lira Koqa, ndërsa muzika përzgjedhur nga Julian Shyti plotëson më së miri shfaqjen. Edukimi nuk ka asnjë vlerë. Sa më shumë edukohem, aq do të trashëm veten.